Përshëndetje të gjithve, kudo që jeni duke na shikuar në Kosovë dhe jashtë saj. Mund bëhet qefi që ju e filloni vikendin tuaj me këtë emision, pra me emisionin Divine. Atëherë, si gjithmonë edhe sot, mundohemi që të cilim të ju një energji të mirë, energji pozitive në këto ditë vikendi. Vitet kalojnë, por gjithsesi që kontributi mbetet si një vlerë. Dhe ajo vlerë shkon e shtohet në shoqëri dhe bartet gjenerat pas gjenerate. Me qenë se me 7 mars është dita e mësuesit, për ndër të kësaj dite, ne i ja kemi kushtuar mësimdhënësve. Së pari që shohim disa deklarata që kanë dhënë veteran të arsimit nga shkolla filore Ardhmëria në Miloshev, më pas rikthehemi me mysafirët e ftuar në studio. Unë për veti, edhe për shok të tjerve, sidomos për veti, tregoj se kom filluar me punuar më pas pari me ditar në dorë, kom dalë 60 nishin, dhe me thonë që 62 vjetë jom mirëna me këtë profesion. Koha që shka qenë atë rekurset, i dim, setim që shka qenë, baje këtë fështira, po të gjitha me mundin e me vëlletin tonë, i kemi te kaluë edhe kemi arritë me edukuë shumë generata. Do të thotë, unë i kumë në përduar të mija kanë kaluë 25 generata, kumë burën me gjithë. Ka loj-loj profesionit, ndryshme, ka mjek, ka jurista, ka inxhinier, kështu që deri vonë, kur gjerë koha me dalë pension, na jemi munduar gjithësysh për me edukue brezin e ri edhe me pas me dalë faqebarë bilim në fund, me dalë si njerëz të shnosh të edukuem edhe mi kontribuë atë dheu tonë, vendit tonë, arsimit, kulturës e gjitha këto të tjera rranë. Mardhonet kanë qenë shumë të mira në mëse shokët, shkollën punëtorve, gjithë, si me Ajshën, me Ibrahimin, me Qeqazën, Sabrinën, me gjithë, kur s'kemi pas probleme, kemi punuës bashku, kemi arritë, gjithë sen që kemi vendosë, e kemi krye me vodhënët, pa kur par problemi. Kurset kanë qenë lëgëshme, po, ja kemi arritë qëllimit me krye punët dhe të tyra tona, të cilat e kemi pasë e qëllimit. Krejtë që thërë sintarë që punojnë që aty, kanë kalu në përdhurët mija. E kjo është knaqësi kur ishe dalë nga njëherë, takona me ta që aty, përdhyshe mirë janë të punuën. Për shumë gjona në pivësin, që për shumë unë në profesion temi, kom 3-4 arsimtarë të edukatës fizike, shpesh shervin edhe konsultohen me mua. Disa gjona jo për zogara, jo për mbajtën e ore zëmësimit, jo kështu që që mësë mundësi ju ndimoj prapë. Ju më gjendje me folë po, po me punuaj po më jo. Miro, sa vjeqar jeni? Sa vjeqar? Thash, kom hymë për 86. Bravo. Po, ende, edhe që të për ju të regoj, ende ju më gjendje me bicikletës, e ngaj si verë, si dimit, ne përborë, ne përshi. Ajo po më dimonë shumë se për gjujve që më bashkë mirë, po në këtë moshë, i falenderojnë mas pari për e njësë, po edhe... Po si doajën e sportit që je, edukatës fizike, sigurisht që... Në kamajt, e shpesher edhe i këshiloj edhe kolegë të mi, edhe në zonës të mi, më marë sa ma shumë me lëj sportet të ndryshme, për me më konë ma vital, ma i port, ma i fuqishëm, edhe pleqinja vjen pak ba. Me e letë. Më e letë. Falenderit shumë për këtë mesazh. Minir qofshë, ju falenderoj që keni ardhë, e kaq. Koha ka qenë ndryshe atëherë, tash është ndryshe. Kur kemi punuar në fillim, na. Po me nisëmi të ngu kurset, kur kemi punuar gjatë lutës, që kemi jek, se këto në të regjistruan aty. Që kemi jek gjatorës mësimit, kalojshin aeroplanat, u e mojsh orën e mësimit në bërshkollës. Kalojshin tankat, kalojshin ursia, kemi pas probleme sa duesh, po ja kemi rritë me punue edhe me musëm u dorëzue. Falenderit për kontributin që e keni dhane, qëmojmë shumë? Në të kemi shkuë kom. Atë e shpis? Në shkodë, prej Raskove në Sharban, këmë shku e kom. Prej Sharbonit, jemi këthyre në Raskove në kom. O, ato me i përmenë. E sëtë është krejtë një kohë tjetër. Atërë ka qenë një shka tjetër, sëtë është një shka tjetër. Atërë o konë vullneti, mu më mërmerja,
o kon shumë ai mam, o kon vullneti shumë i fort, edhe me punu me ndonës, edhe me kushet fësira që kena punu, kena punu edhe pa roga nga nën vite gati. Po, të dhije. Shtu në dëndije ma që nga kanë dhonë, po si nga kërsyë kur gjohës, por ndonës edhe mu ma mërmenja se atëherë o konë vullneti shumë ma i qelip, ma i fort. Në kalmojt a ju në dëshira për arsim. Atëherë, unë, si që ju thash më herët, jemi rikëfyrë në studio pas deklaratave të tyre. Me mua në studio është Donjeta Shabani, mësuese shkollës Model Qamil Batali. Donjeta, mirë se ka ardhë. Është pashtu dhe hera parë që je në media, apo jo? Atëherë, bjenë shumë mirë që në misionin ti me para. Po ashtu kam nderin që kam në studio drejtorin e shkollës Model Qamil Batali, shkolla parafilore, filore dhe mes me ullët, është Liridon Maliqi. Liridon, mirë se keni ardhë. Pashtu i gjenë, falemderit për ftesën. Falemderit juve që keni gjithë kokë, shto pak ju kom po presion e keni marë mësusë në momentin e fundit, po gjithë se si ju falemderoj shumë. Atëherë, për ndirë të kësaj dite, kam mendu me e që mua dhe ma shumë, mi arrit autoritetin, vlerën, sepse me të vërtet e meritoni me kontributin që edhe ata kanë dhënë ndër vite, por edhe ju që tani në këtë kohë moderuar, vazhdoni me jep me gjithë sakrificën. Atëherë, shkolla Model konsiderot si një ndër shkollat më të mira, këtë po e themon, por edhe në zënsit që i kam dëgju, por edhe mësë në zënsit edhe prindrit, kështu që për këta arsye, unë desha paka shumë me informu opinionin me këtë konceptin e ritë menagjimi që bëhet në shkollën Model. Po, në fakt, shkolla Model është hapur në vitin 2014, në saksisht me një shtator të ati viti, prej datës 28 gusht, apo 30 më heret më kanë caktuar drejtor në atë shkollë. Paraprakisht isha drejtor në shkollën Pjetër Bogdani, këtu afër në qytetin e vjetër të Prishtinës. Para Pjetër Bogdanit isha zëvendës drejtor për një vjet në shkollën e Mindurakë. Përdi do në të shumë i ri që pra vërësisht jena një moshe, po me gjithatë tash 20 vite janë punë, tamën në kontribut në këtë vend ku jemi. Ndërkaq, me të hapur shkolla, me vendimin e komunës në atë kohë, për të hapur shkolla, ne, apo unë përkatësisht e mora përgjithsinë shumë të madhe, me qenë se ishte një objekt në cilin ka investuar Banka Botërore mbi 80% dhe Ministria e Arsimit, në fakt Komuna e Prishtinës me investimin e saj duke ndarë parcelën, rrëth 80 ari në atë hapsirë që është në gjitur me ish tjegulloren, apo ish fabriken e tjegullave në Komunë Prishtinës, pra një fabrik e vjetër në ish Jugoslavi. Ndërkaq ishte, apo rrjedhimisht ishte përgjithsi shumë më e madhe se sa ku isha udhëhec, pra jo me këtë i përmenda edhe që isha udhëhec në dy shkolla tjera, po me gjitha të këtu ishte një përgjithsi pak më shtuar. Me qenë se ishte objekti shumë modern edhe ishte me infrastrukture cila ma mundësante që të bëjnë ndarje dhe investime pastaj për të abër kushtet sa më të mirat mundshme mësimdhënësve, por edhe nëzënësve. Në atë kohë kishte vetëm mure, dyrë, dritare, dhe të kishte asgjë, as teknologji të cilat mund të involvohen e shumë qka tjetër cilat i kemi. Pra, prej asaj kohë dhe me sot, kur po flasim për 9 vite, janë mbi 380.000 euro të investuara. Pra, imaginane shkollën si ka qenë për para në ditet e para kur e mora detyrën e kështu me radhë. Në atë kohë, me donator, kryesisht janë bi 60% janë me donator të ndryshëm, me gjitha shamir tantë, organizata jo qeveritare, pastaj Drejtoria Komunale e Arsimit, apo Komuna e Prishtinës, dhe Ministria e Arsimit. Këto janë investimet që janë bërë pasi është hapë shkolla, në atë kohë nuk e dija asë kush dhëtë vjenë prej mësimdhënzve, e asë kush dhëtë vjenë prej nëzënzve, sepse vendimi asaj kohë ka qenë që të vinë mësimdhënësit e tri shkollave për rreth, po edhe nëzënësit kryesisht të me të Bajraktarit, po edhe të shkollave e Minduraku e Asim Vokshi. Pra ishte, i kisha tri dit hapsir edhe me pasru objektin, edhe me borare, edhe me përgadit komplet terenin që të startohet me një shtator të asaj kohë, e që në fakt ishte përgjithsie madhe. Që ka bëra ndryshe prej shkollave tjera në atë kohë, e që funksionan edhe sëtë, e bëra sistemin kabinetik për së cilën klasë 6 dhe 9, ndarja për parafilor vetëm ishtën si infrastruktur,
po i mendova orarët si kanë me qenë për ta, dhe natyrisht për mësuse, se cila mësuse prej asaj kohë e ka klasën e vetë si dhomë të mësimit, si dhomë si shtëpje vetja, kur nuk e është ndruar. Dhe vonë është, këni është ndruar si mini familje, po, ashtu? Po, pikrisht shtë është bërë një ndarje dhe administrata është në anën tjetër. Pra, krejtë shkolla është si 4 orë prej sipër nëse i keni pa dhe edhe pamjet, prej dronit. Tani i transmitojnë njësa panje. Dhe kështu është ndarja. Si, orari për sistem kabinetik që nxënësit televizin pas çdo ore mësimore dhe mësimdhënësit ta kenë kabinetin apo laboratorin e vetë, ishte sfidë në vete, në atë kohë, sepse nuk kishte ndonjë shkollë publike që nga vitet të 70-ta edhe fillim të viteve të 80-ta që ka pas apo që ka edhe tash ku po flasim mësim kabinetik. Pra orari ka qenë shumë i vështirë për t'u hartuar, për t'u bërë, që të mos interferojnë klasat në një objekt. A keni mundur individualisht të hartoni këtë program? Dhe natyrisht provova vetë dhe me babin tim, e cili është inxhinier i makinerist, tashmë në penzion, po e pam që është goxha vështirë dhe natyrisht na ka dalë ndihmë një arsimtare e fizikës, e cila është në, që punon në Ismail Qemajli, Minira dhe Pashtica, e cila prej asaj kohë e punon orarin për ne. Për sistemin kabinetik, që të funksionalizohet. Kjo na mundëson të pastaj që nëzënësit të ndihen të sigurt, nëse e mbanë mend kur kemi qenë në shkollë ne, të duhet kemi qenë në një shkollë të fillore, kur kanë dalë kujdestarët e ditës arsimtarët, neve na kanë thënë hyni brenda, mos dilni pe klasës, apo jo, veç me pas korridorin zbrazë. E brenda, çfarë ka ndodhë? Aty ka pas shpluhur më spari, jenë që krejtë në komë, kanë kapë karika, banka, kanë dëmtu tabelin, kanë dëmtu çdo gjë që ka ndodhur brenda, sepse s'ka pas mbikëqyrje. Dhe çdo herë kam dash diçka të bëjë ndryshe, që të ruhet vetë pasuria e shtetit tonë, pra këtë rast shkollës. Dhe kjo na mundëson, në momentin kur del mësimdhënësi, në fakt del dalin nxënësit kur ta përfundojnë orën, në fund del mësimdhënësi, e mbyll derën ose edhe lën hapur, sepse ata nxënës tash i kanë 5 minuta për shkuar në dollapët e tyre, të cilët i kemi prej fillimit, edhe t'i ndrojnë librat, apo t'i kenë me vete dhe shkojnë të klasa apo kabinetit tjetër. Pra, kjo na mundëson që të mos dëmtojnë brenda për brenda asgjë, po edhe një kosisht të mos kemi probleme, sepse aty, kur janë brenda, pa mbi këqyrë, s'ka bulizëm, po edhe dhunë fizike. Kështë e vërtej. E që e kemi evitu të. Qka kemi bërë tjetër, kemi bërë orare të ndryshme brenda për brenda një dite, pra kemi 4 orare, në fillim vin klasat 6 deri në 9, pas gjysë me ore vinë klasat e katit të parë të nivelit fillor, pas 10-15 minutash vinë të tjere të katit të dytë, dhe pas taj nëzënsit e klasave para fillore. Qa do të thotë kjo që ofër 800 nëzëns që i kemi pas për para, e tash ofër 740, nuk interferojnë dhe nuk e shohin asë njëherë të gjithë njëri tjetërë, një kosishtë. Pra, kur të largohen prej shkollës një palë, apo një nivel, apo një katë, vinë të tjerët, ose ata janë në mësim dhe këta largohen, pastaj përfundon orari atyre tjerëve të katit të parë, dalin të katit të dytë, kështu me radhë. Edhe kjo kontribuon në sigurinë e nxënësve, pra, dhe të ndihen sa më rehat. Njëkohësisht, nëse kanë pushimin e gjatë kështu me orare të ndryshme, ata kanë hapësira më shumë për t'i shfrytëzuar, a nëse lëshohen të gjithë njëkohësisht, e para mund të rrezikojnë gjatë ecjes në përshkallë, e dyta në hall të shkollës, në kantinë të shkollës, e kështu me radhë. Pastaj e kemi bërë edhe ndarjen apo vendimin me këshillin drejtues të shkollës në aso kohë, që me qenë se e kemi oborin e brendë, shumë brenda objektit shkollës, për ajrë të pasër, kanë mundësi të dalin atë obor, i cili është dikon 7 ari, dhe të mos dalin jashtë në rrugën shumë frekuentuese që është shumë e rrezikshme aty. Po, është edhe shumë afër rrugës. Për ta kaluar atë rrugë, për shkuar të në ndonjë dyqan apo kudo qoftë, duhet të rrezikojnë goxha shumë. Dhe çka i bie kjo që gjysmë ore pushim të gjatë, ata mund të shfrytëzojnë për të ngrënë ushqimin që e marrin me vete, në brenda hapësira të shkollës, po edhe nëse ju duhet ajër të pasër, e kanë oborin e brendshëm pra të objektit shkollor. Po, ka shumë gjithë munduar, këto janë të parat që jemi munduar të punojmë në ambient, në rregullim, duke ju përshtatë infrastrukturës, po duke i largu qëto problemet e mundshme, pra parandalim i rreziqeve të mundshme. Po është organizuar shumë mirë dhe hapësira infrastrukturës, sepse kjo ja u mundëson që ju më tepër të jeni më të organizuar, po karshi këtij organizimi, sigurisht që ndron një staf që ju e menaxhoni, sa është e vështirë kjo?
Ka qenë e vështirë në fillim, po me qenë se të gjithë... Sepse duket ashtu që shkon gjithë shka si pas planit, dhe me thonë... Ka qenë e vështirë në fillim, sepse nuk ka qenë ta më ndarja më simë dhënzve konform numrit të nëzënzve dhe paraleleve të shkollës, se që atë vendim nuk e kemi marrë na, po kam pas përgjithsin shkollat për rreth të bëjnë ndarjen e mësim dhënzve, pra ka pas mësim dhënz, nëse i ka pas shkolla 38 orë për gjuhë Shqipe, e që do duhej më pak se 2 mësim dhënz të jenë për ato 38 orë, kanë qenë 3 apo 4 mësim dhënz të ardhë për dikush me 5 orë, dikush me 6, dikush me 10, pra kjo ka qenë sfidë në vete, ka pas edhe shumë sfida tjera, po deri sa janë stabilizuar të gjithë, që akoma deri tash me zi jemi stabilizuar të mëmë atë sa i duhet shkollës dhe paraleleve cilat i kemi, por edhe më vonë, një vit më vonë se u hapë shkolla, filluam programin e mësimit tërditor, pra ishim prap të paret në Kosovë që e kishim mësimin prej 8 dhe 4 në një shkollë publike. Edhe aty ishte sfidë në vetë, sepse përvetë se duhet të menagjoj pjesa filestare apo standarde e procesit të mësimdhënjes dhe mësimdhënjes, duhet të mendoj dhe planifikoj me Komunën e Prishtinës një bashkëpunim të shkëllqyër në atëpo, edhe se qëfar do të bëjmë pas orës një gjysmë deri në 15:04 kur fillonin u bogati me dalë për shkollës, pra ishte sfidë në vetë. Por nga kanë ndihmuar shumë aso kohë edhe organizata toka, edhe mësimdhënësit e shkollës sonë, po edhe disa student nivelit master, të cilët kanë punuar vullnetarisht, e që ju kemi ndihmuar duke u ashkruar referenca kuptim plot edhe të shkëllqyer që ti kemë parasysh pastaj komuna në rekrutim në të ardhmen, e që edhe kjo ka qenë në bashkëpunim me komunën apo drejtorinë komunale të arsimit. Në të ka pas shumë sfida edhe me mësimdhënës, po me gjitha të në momentin kër jemi stabilizu dhe kemi ditë cilë do tjenë në shkollën tonë, konsideroj që kanë bërë një punë të shkëllqyër vit pas viti dhe janë profesionalizuar dhe janë bërë të gatë shumë që të punojnë edhe pa mbikëqyrje. Shumë mirë. Vërnjeta ju e një mësuse e para shkollor? Para... E nivellit një 5. Për momentin kam klasën e 5. Klasën e 5? Po. Do me thënë, ne tani po jetim se në qëfar kohë po jetojmë, është një kohë moderume, fokusi i fëmijëve është tek rrjetet sociale, tek teknologjia. Teknologjia po ecën me një me hapa shumë të shpejt, me një motiv të hofshëm, kështu që sa është e vështirë që ta bëni lëndën tuaj interesante, po në përgjithësi dhe me mësues të tjerë, cila është sfida që ju po e kaloni tani këtë kohë. Sepse unë vet jam afër fëmijëve dhe e shoh nipat që kam në familje, e shoh se sa duhet që t'i jap fokus atë asaj periudhe kur jam duke i mësuar ata, për shkak se ata duan gjithmonë të kenë më tepër kreativitet. Edhe mendoj që të pak tekstet shkollore janë zbrasta, ndoshta më duken vetëm bardhë e zi, nuk janë edhe atë shumë kreative, karshi atësaj se çfarë shohin ata në lërat e tyre apo në rrjetet sociale. Atëherë të jesh një mësimdhënëse nuk është një punë e lehtë, mirë po dëshira për të punuar me fëmijë, nxit kurishjen edhe tek fëmijët për të punuar dhe për të angazhuar ata në aktivitete të ndryshme, përkundër zhvillimit të teknologjisë në kohët e fundit dhe fokusimi se si fokusohen ata në teknologji. Mirë po, në orët mësimore kur i mbajmë, mundohemi zakonisht të nxitim kurishjen tek fëmijët, që të ndalen dhe të analizojnë ato detyra që i punojnë në klasë, dhe të zgjerojnë njohuritë e tyre edhe në shtëpi, edhe duke bërë edhe kërkime në internet, për arsye se përveç që ka ndikimin jo të mirë ndonjëherë, atëherë edhe me hulumtim në internet, atëherë zhvillon edhe kompetencat edhe rezultatet që ne synojmë nxitë tek nxënësit. Po, fëmijët i kanë kompjuterët aty, ku mund bëhet ndonjë kombinim, të marrim atë për informata, apo jo? Se cila klasë, për shambull, për marrim shambull, kemi bërë të mundur, fillimisht e shkollë e re, pra 8 vite e gjysmë. Në fakt, nuk e di nëse ka aty kush në shkollë publike, po se cila mësuese ka smart TV, edhe videoprojektor, edhe printer brenda klasës, edhe laptopin personal të saj apo të ti. Ndërka që kemi dikun 6 laptop të shpërndarë në përmësim dhënës, po edhe në për koridore, sepse kemi aparatet të mëdha të fotokopjes në së cilin koridor dhe sal të arsimtarve, për shumëzimin e tyre, pra për një kopje e kam brenda klasës dhe pastaj për shumëzimin e tyre në koridore në aparatet të mëdha. Ndërka që për laptopët personal në projekte, për shumëll Donjeta me Valdrinën tashme janë një projekt International Global Scholars,
ku se cilin zën si merë laptopet apo iPadet me veti nga shtëpia, punojnë brenda dy herë në javë, brenda për brenda orës së mësimit zgjedhor, e që natyrisht inkorporohet teknologjia brenda për brenda procesit apo ditëve të mësimit. Ndërkaq se kabinet ta mën përkatës të informatikës, të tikut i kemi dy, njëri është me kompjuter, PC, edhe pse janë pak më të vjetër, prej kur është hapë shkolla, janë montuar në fillim të vitit 2014, në fakt në mes të vitit 2014. Po që si janë funksional dhe modern? Edhe 2012 janë tash viti i prodhimit, po me gjitha të janë funksional dhe kemi edhe laptop të tjerë të cilët mund t'i shfrytëzojmë. Po se, për se cilin nxënës, tu amundsojmë laptopet apo iPadet, është një projekt të cilin gjithmonë e kom dashtë dhe do t'a dua, po dhe nëse e bëjmë të mundur, do t'jetë sfidë në vetë e mirëmbajtja e tyre. Mirëmbajtja e tyre, po, sigurisht. Do një t'asle është relacioni juaj me prindrit, sepse tani kam dëgju që shumë prindrit janë pak, ndoshta ta them, të thojë zanë është ta më të kujdeshëm, po dhe ndoshta lidhshmëria e prindit me mësusin, atëherë bashkëpunimi me prindër është çdo gjë në rregull, por çdo gjë informojmë prindërit rreth fëmijëve të tyre, por edhe prindërit nëse kanë ndonjë pyetje rreth njerëz, sigurisht që jemi në bashkëpunim të vazhdueshëm, qoftë në takime individuale që mbajmë çdo javë apo përmes telefonit, varësisht se çfarë situatë është. Po ashtu edhe lidhshmëria mes mësimdhënësve dhe nxënësve është e mirë, për arsye se ne jemi lidhur me fëmijët. Ka kaluar një kohë gjatë ku edhe jemi familiarizuar me gjithë fëmijët, po ashtu edhe me prindrit. Sa është numri më i madh i nxënësave që janë në klasë? Mesatarja në shkollë është 85.3, po klasat e para si vjet janë 41. 41. Yeah. Po cila është sfida për të dytë, sfida më e madhe tani në këtë kohë? E them kështu sepse më e krahasu me mësimdhënësit e viteve të 80-ta, sigurisht që është më lehtë sepse ata deklarojnë, do të thonë, gjithçka është më lehtë, janë kushtet më të mira, por tani është një sfidë tjetër. Natyrisht, në të kaluarën sidomos prej fundit të viteve të 80-ta. Karakteri i fëmijëve pak më ndryshë është, më vështirë të punohet, e thash edhe atë në atë aspektin me prindrit, sepse prindrit janë, do të thonë, një më të kujdesshëm se prindi është gjithmonë i kujdesshëm, po më përkushtuar. Më të përkushtuar, ta themi kështu, më të përkushtuar, po pastaj e kanë edhe lidhshmërinë, ta them, kështu më të madhe me mësuesit edhe mendoj që duhet me fol gjithçka me mësimdhënësit edhe më herët të qysh mësimdhënësit kanë qenë thash më të përkushtuar, kjo i bje në thojza, sepse gjithmonë kanë qenë të përkushtuar, po me qenë se kemi qenë në vitet e 90-ta, kur kemi qenë në nëzëns. Po dhe raporti prindë dhe mësimdhënës ka qenë pak ma. Mësim atëherë shumë e vështirë, prindrit në aso kohë është dashtë të punojnë shumë, për të mbajtë familjet dhe natyrisht ka qenë goxha e pamundur të ketë fokus që ka shumë sa tash. Po mendoj që përpara ka pas më shumë besim në shkolla. Do shta më shumë besim në mësimdhënës. Është konsideruar mas i zot ashtu e kemi thonë kështu. Po mendoj që kjo duhet të punohet te prindrit e tanishëm, jo të bëjmë me gisht ka dikush, po përderi sa ja kanë përkushtimin shumë të madhë për fëmijët e tyre që e vlerësoj jashtëzakonisht shumë, konsideroj që duhet të ketë besim në momentin kur dorëzohet të një mësimdhënës fëmija e tyre, të llogaritet që po dorëzohet të një prind i dytë, të themi ashtu, dhe që natyrisht neve i konsiderojmë ata si kur fëmijët tonë. Dhe në momentin kur secili prej nesh kemi përzgjedhur këtë profesion, ne duam të punojmë me fëmijë dhe të shohim rezultat. Pra një prej arsyeve pse kemi këtë profesion është se e shohim rezultatin. Duke punuar me ta, shohim rezultate, shohim produkt duke i arritur ata kompetencat arsimore. Dhe kur bën ata kompetent, për neve është mrekulli, as na duhet pagesa, as kurgjë kur të shohim një rezultat jashtëzakonisht të lartë të fëmijët apo nxënësit tonë. Pra, ka sfida të ndryshme edhe tash, po më shumë mendoj që kam pas atëherë. Tash mendojmë që duhet të arrim shumë shpejt, shumë çka shohim në për media, çka shohim në vende ku i vizitojmë, po në fakt po flasë të përgjithshme për shkolla, me qenë se shkolla jonë ku jemi tani, jemi binjakzuar me një shkollë në Kopje të Finlandës, që quhet Martjati Sari në vitin 2015, nuk ka absolutisht asnjë dallim prej asaj shkolle, momentalisht të vetmin përveç se ata i kanë iPad-et që i shfrytëzojnë se cilin nxënës, kjo është dallimi mes shkollës sonë dhe atje. Edhe infrastrukturalisht është dikun 80% e njëjtë, po edhe në mirëmbajtje, pastërti dhe siguri është e njëjta, po edhe klasat duken mbi 90% klasat e brendshme. Prej dyrve kur duken, janë
mbi 90% të njëjta. Pra, në momentin kër i shohim këtë paralele, me një shkollë shumë të re në Finlandë, shkolla e re të nadhe, gjitha kushtet i kanë të njëjta, përveç iPad-ve që tanë, dhe edhe atje kanë sfid mirë mbajtjen dhe ruajtjen e tyre. Pra, në Finlandë nuk ka inspektor pedagogik, po ka inspektor për me shku mikqyrë në përshkolla si po i ruajnë dhe po i mirë mbajnë iPad-et, apo iPad-et, tash tabletet. Po, në përgjithësi iPad apo Samsung apo ai. Po dish më parë duket edhe keni prit ambasadorin finlandez apo po, kemi pas bashkëpunim edhe me ambasadorin e kaluar, që ka qenë zonja Apia, dhe pas tani. Që të dy kanë pas zakon ambasadorët kanë pas një përshtypje jashtëzakonisht të mirë për shkollën tonë. Në fakt, ambasadori i tanishëm e ka sjell edhe djalin e tij për ta parë pak shkollën me bë krahasimin, me bë hulumtim se si duken shkollat në Kosovë dhe si janë në Finland. Po, natyresht se me qenë se finlandezët fillimisht kanë ardhur ne për ta parë shkollën, dhe unë atëherë isha drejtor në dy shkolla, në Pjetër Bogdani dhe në shkollën Model, dhe nuk kisha mundësi t'i dërgoja, sepse isha në Pjetër Bogdani mas dite. Një vetë shkollor kam qenë në dy shkolla drejtor, derisa vendosëm për ta zgjedhur një drejtoresh në atë shkollë, pra më lutën që t'jam në dy shkollat udhëheqës. Në atë kohë, takimi ishte, interesant është këtë duket, në spjegim, takimi ishte në Pjetër Bogdani, kur diskutuam se si menagjoj atje dhe si menagjoj këtu, dhe hiç pa e pa ata shkollën, dhe tëtë nuk ju në lidhë me infrastrukturën, ta na mund të bëjmë një loj binjakzimi për shkumbi përvoja me këtë mënyrë ideologji dhe politika zhvillimore për një shkollë se si duhet të jetë në të ardhmen, po e mendojmë dhe po e shohim të ti. Erdhen për të diskutuar në këmbë, nështë ta një takim të shkurtër, po zgjati dikun afër një orë takim me ta, dhe natyrisht, pastaj kur e panë edhe infrastrukturën e objektit e panë që është e për afërt me atë shkollë atje, edhe me njëherë u zgjidharizuam që të fillojmë. Ajo na ka ndihmu shumë, se kemi cilë metodën në atë kohë në 2015 Learning by Doing, në Kosovë, që anglisht e thashtë të mësuarit për mes angazhimit, pra mësuset punojnë shkëlqyshëm në aspektin profesional këtë metodë, pra atë që e mësojnë teori mundohen dhe përpiqen të praktikojnë që me prejkë në zënësit me punuar. Po sa e këni gjithë vetën një nga kë binjakëzim? Sa e një përshtatur sepse dihe që Finlanda është sistemi më i lartë i arsimit në Evropë, ndoshtë edhe në botë që konsiderot më i lartë i kështu, edhe me të vërtet të bëtë një krahasim me një shkollë në Kosovë është kogja e madhe, kogja e vlerësushme. Atëherë binjakëzimi me Finlandën ka ndikuar sigurisht pozitivisht tek ne, për arsye se çka do që mësojmë në teori, zbatojmë në praktikë së bashku me nxënësit. Madje nxënësit janë shumë kurioztar dhe presin me shumë kënaqësi çdo aktivitet që e bëjmë brenda klasës, sepse përfshihen të gjithë, japin ide të tyre, prezantojnë punimet e tyre apo projekte të ndryshme që ne punojmë bashkë me nxënësit. Sigurisht, po. Po si janë fëmijët sot? Nëse bënë më ndërlidhë pak të kjo pjesa, nësë të mbetë më bërqë. Jo, pa problem. Tash, në atë kohë ka qenë shumë e nevojshme learning by doing, sepse nuk ka qenë kurikula e re duke u zbatuar asë shkollën tonë, asë shumicën e shkollat të Kosovës. Tash, vetë kurikula Republikës e Kosovës i obligën mësim dhënësit që të punojnë me të mësuar për mes angazhimit, për shkak se duhet të arrin rezultatet, dhe për mes tyre pas taj qojnë të arritja dhe zotrimi i kompetencave. E që në fakt tash të gjithë jemi të obliguar, qofë shumë binjakzuar, qofë shumë jo, qofë shumë nëse e praktikojmë më herët, qofë shumë jo, jemi të obliguar të punojmë edhe në këtë mënyrë. Po, më falë për mësusën, po një pytje, si janë fëmijët sot? Si një përshkrim? Fëmijët sot janë shumë inteligent, sigurisht se kjo kanë... Po, na thojmë sot fëmijët e sotit po dinë gjithë qka. Kanë ndikuar edhe shumë faktor tjerë, ndoshta zhvillimi i madh i teknologjisë, ata janë kërkues, janë hulumtues, gjithashtu, gjë që i bën ata kontribues efektiv edhe në shoqëri. Po, pëshojmë disa video, tani i kemi bërë disa video, është një ditë me aktivitete në shkollën Model, Qamil Batali, është nga viti 2019, po me të vërtet është një model, apo shembul që... Në visarës. Po. Se si duhet punohet në gjitha shkolla, ndoshta. Ju i keni përzjedh për i fashës e shkollës dhe Facebook. Po, i kemi marrë për i Facebook, po. Ka mundësi edhe të tjere të i shohin, po. Dajko e thëmë. Po. Po, gjitha ta që janë të interesuar mund të i shohin
edhe në faqen e Facebook-ut. Çka janë mërë këto durë, ka është bukura. Më kalon për shtypje edhe kreativiteti që ju gjatë gjithë kohës postoni video, do me thonë video me aktivitete dhe fëmijët ndoshta ndihen pak më atraktiv nga qasja juaj, sepse... Përpiqemi t'ua bëjmë medije prindërve se çka punën... Mendim më modern, më i hapur, kështu. Në fakt, për këtë çka keni diskutu për t'i publiku me këshillin e prindëve në vitin 2016, sepse deri atëherë s'kishim faqen në Facebook, nuk e hapëm si me qëllim, kishim vetëm web faqe, po nuk donim të bëjmë reklamacion me qenë se kishim shumë kërkesa për regjistrim teknime. Dhe i paraqitnim probleme, pastaj vetë vetës i shkaktonim probleme. Dhe kështu që vetëm me kërkesë të prindve asaj kohë... Unë pastaj kur s'kam pas vend, po. Pikrisht. Vetëm kërkesa ka qenë shumë e madhe e këshillit të nxënësve dhe këshillit të prindërve, se për ndryshe nuk do të kishim hap fare faqen e shkollës në atë kohë, me qenë se e kishim web faqen zyrtare. Dhe me të hapur shkolla, neve duhet të dinim se po hapim. Kjo faqja duhet të dinim se po e hapim këtë faqje. Ishte qëllimi që prindërit që punojnë gjatë tërë ditës të shohin pak se çka kanë punuar, si janë angazhuar nxënësit e kështu me radhë, po edhe mësuesve t'ju proklamohet puna, sepse sidomos mësuesit e shkollës sonë, edhe me siguri edhe shkollave tjera, jashtëzakonisht me që jemi duke u transmetuar në për ditë të mësuesit, punojnë jashtëzakonisht shumë, po rrallë herë ju shihet puna dhe angazhimi për kushtimin. Kjo ndoshta që shihet në video dhe fotografi në faqet e shkollës, është ndoshta veç 2% i asaj pune që ka bëjnë për çdo ditë. Po, ndoshta do shembull model për tipar dhe shkollat e tjera. Po, fotografi, tashmë edhe shkollat e tjera vazhdimisht postojnë, por që publikojnë, por që video me montazh të tillë, siç po e shohim tani, kjo edhe ka një kosto, po edhe jo shpesh mund t'i bëjmë edhe ne. Por kemi bërë disa prej video montazhave apo materialeve cilat kanë cilësime të lartë, po edhe që edhe në pamje, po edhe në koreografie, në tjerat, skenare. Po ju jeni gjithmonë kreativ, ta them, kështu, po dhe aktiv në çdo manifestim, për shembull, kur ka qenë pavarësia, 15 vjetori pavarësisë, do të thënë, kanë qenë të angazhuar në nxënësit, për çdo ditë që duhet shënuar, ata janë aktiv dhe si e bashk festoni ju? Në fakt, ndoshta do njëta mund me të regu pak si e bëjmë planifikimin vjetore, kështu me radhë për se cilën datë dhe fest me rëndësi. Atëre, në gjithdo fillim vit, bëjmë planifikimin vjetor, planifikime dy mujore, por edhe kemi edhe planin e departamentit, ku për gjithdo fest me rëndësi apo datat të rëndësishme, ne i parashon që të mbajmë aktivitete dhe ligjëratat të ndryshme. Para prakisht, para një dite që është rëndësishme, ne i bëjmë aktivitetet që i përgadisim atë pjesën që në takon neve. Pasaj të nesërmën, kur është ajo datë e rëndësishme, punojmë bashkarisht me nxënësit. Përveç që ne i japim ide, janë edhe vetë nxënësit që kontribuojnë për me qenë një aktivitet edhe me marë një huri sa më të mira për zotrimin e rezultate dhe kompetencave të ndryshme. Po ashtu fëmijët, sa herë që kanë do një fest, ata e presin me shumë kënaqësi, shfaqin kreativitetin e tyre për kushtimin, por edhe shkatësi që zotrojnë gjithë nxënësit. Po. Do me thonë, ma te për ka mësuse, apo ju e tha të lidon ma herë, jo, se ka, sa mësues? Edhe, në Gjini. Me Gjini për po. Ma te për ka mësuse. Prej 30 më simdhënësve, tash më 31 me asistente mësuse mbështetëse. Po, shumë më mirë me punu me femra. Kemi me Gjini femrore. Të më dy janë më menalgjuse. Konsideroj që ta që janë të neve janë të gjithë të mirë, të gjithë përkushtuar, të gjithë meritojnë vlerësim të jashtëzakonshëm në vazhdimësi, pra... Po e keni gjithë dhe një bashkëpunim të mirë, të mërfillt. Cilat janë grupë moshat e mësuesve, mësim dhe në përgjithësi? Mesatarja e moshës, mësim dhe... Po, do të thonë ka diferencë në moshë shumë? Po, ka. Dhe cila është eksperienca juaj? Ka mësim dhe... Sepse ata nështëta janë me një koncept tjetër, janë mësuar me një koncept tjetër... Ka mësim dhe që është 60 vjeqar, po ka mësim dhe se në dështëta në zëvendësim tash që është 23-4 vjeqare. Ka
lojë, do të të grupë moshat të ndryshme, por, por që mesatarja e moshës është diku rreth 41. 41, po. Po. Po fëmit kanë qef ma tepër njërë më të lirë me gjeneratën ma të rejë, sësa me ata, apo ndinë ata të neglizhuar, ndoshta ka shikë ti konceptit të rritë menagjimit, ose të nve kurikulave të reja? Tash... Sa kanë jo, çdo mesimdhënës ju përshtatet të gjithë nxënësve. Sigurisht, sa arsimtarët kanë këtë sfidë, sepse kanë afërsisht 250 nxënës që duhet t'i shohin në baza javore. Po. E që natyrisht nuk mund t'i përshtaten as ata të gjithëve, po as të gjithë nxënësit një personaliteti të njësë nxënësi, po përpiqen jashtëzakonisht shumë si mdhënësit të mund të gjejnë përshtatshmëri me secilin nxënës, me secilin individ. Përpiqen të gjithë prindrit të punojnë me fëmijët e tyre që të përshtaten secilës metodë dhe strategji të mësimdhënies nga mësimdhënësit tonë. Dhe kjo na lehtëson. Përpjekja e tyre na lehtëson. Do të thotë, shpesh herë mendojmë që ka shumë apo lë shumë për të dëshiruar, por shpesh herë jemi shumë të kënaqur në kur çojmë rezultate dhe çështje të ndryshme në periudha dhe afate të caktuara, apo ditë të caktuara, apo momente të caktuara, vërtet na bën të ndihemi krenar me çasjen, konstruktivitetin, dhe mundësin e dhenë për se cilin zënës që të gjenë vetën, pra të vunë, se cilin mësimdhën që mundohë dhe përpichet të japë mësim me mësimdhënjet diferencuar, të vlerësoj me vlerësim diferencial, dhe të mundohë të javu në pa afinitetet e tyre, apo shkatsit e tyre, prirjet e tyre, mendoj që ata mësimdhënës janë të shkëllqyër, e mendoj që shumica e mësimdhënësve të Kosovës janë të atil, e që shpesher kur ka në media një apo dy individ që prishin këtë imazh, ju kësha bu thirje të gjithve që të mos i përgjithsojnë të gjithë, sepse vërtet është një lloj demotivimi në momentin kur barazohemi me një apo dy individ pej 30.000 mësimdhënësve apo sa janë për afërsisht në Republikë Kosovës. Po, po. Sigurisht duhet të largohemi nga ai krimi një imazhi edhe duhet ta luftojmë atë. Për këtë arsye dhe për ndër të kësaj dite pata dëshirë me tregu një model perfekt se si funksionon një shkollë me të vërtetë, sepse nuk është gjithçka zi e terrë që shpo e bojmë edhe na. Faleminderit shumë që keni mendu me dhonë këtë paraqitje dhe këtë çasje para... Sepse po ashtu kam dhe një huri që dhe salat për aktivitete sportive janë të mbushura dhe kjo më kalon shumë për shtypje sepse non-stop ka aktivitete sportive po. Dhe kjo po i largon fëmije tanë nga rruga, ta themi kështu, është një çasje shumë... Prej orës 16:00 deri në orën 23:30, palestra sportive çdo ditë të punës është shfrytëzueshme, ndërkaq të shtunën edhe të djelen prej mëngjesit deri në mbrëmje. Fillimisht kemi filluar me lëshimin e salës duke bashkëpunuar me bordin e shkollës apo këshillin drejtues me drejtorin komunalit të arsimit me pagesë, po me qenë se në atë kohë dhe akoma nuk e kemi të decentralizuar buxhetin, buxheti i atyre orëve në shfrytëzim shkonte në drejtorin komunalit të arsimit. Bordi i shkollës në aso kohë me drejtorin komunalit të arsimit menduan që më mirë është të gjeni bashkëpunim të sponsorizojnë disa klube të amënd që janë të rëndësishme për vendin tonë, për qytetin tonë këtë rast, të alëshojmë salën pa pagesit, bëhet komuna, po e marim shambull, apo shkola për mes komunës, po, një farloj sponsori, po. E që natyrisht ka klubet si që janë Sigal Prishtina, Meshkujt, ko pas kohë që ushtrojnë, Femrat, Sigal Prishtina, Femrat, apo si tasha është vetëm Prishtina, Femrat, nuk e di, më ka me po. Qështu, që kanë 5 herë në javë që ushtrojnë, pastaj janë Futsal Prishtina, Zerone, Futsal Prishtina, pastaj janë Shkolla e Basketbolit Dardania, pastaj kanë ushtru edhe personat e shoqatës të shurdh me mecëve, kështu me duke, të shurdhërve, e të cilët, me të cilët më shumë të janë ndjerë i kënaqur që e kanë shfrytëzu palestrën, në krye me Armendin ajo shoqatë, një djalë mrekullueshëm, i përkushtuar për krejt shoqatën dhe komunitetin e tyre, e që natyrisht e kanë zënë pastaj vendin e parë me saj dion edhe në rajon, duke ushtruar aty futbollin. Samir që po i bëhet hapësirë dhe ka qenë shumë emocion i veçantë kur më ka tregu, e që përkohësisht e kanë pezullu këtë aktivitet, po jo vetëm ata, po edhe shumë klube tjera, të cilat gjitha janë me pëlqime nga drejtoria komunale arsimit,
dhe ne njoftojmë pastaj edhe këshillin drejtues të shkollës dhe ata vetëm zhvillojnë aktivitetet. Kemi shumë presion edhe prej të tjerëve, tash ta i kanë zonë këto terminet, nuk ka hapësirë vetëm mazë orës 12 të natës. Ka shumë presion edhe prej tjerëve në Alironi Salën, po tash më është e pa mundër, sepse tash e sa vitë është në zënë me këto klube që sa po i përmenda. Faleminderit që më dhatë mundësi. Në të njëta edhe një pyetje të vetme, keni përfituar ju dhe vazhdoni të përfitoni nga eksperienca e mësim dhënës dhe gjeneratave të kaluara? Pa tjetër që po, për mua është viti 5 që punoj në Arsem, kështu që kam edhe kolege tjera që ato më ndihmojnë shumë duke parë punën e tyre që bëjnë çdo ditë, po ashtu dhe krijimi i kushteve që i kemi ne në shkollën tonë, sigurisht që na lehtëson punën në mos të madhe. Ju pëlqen puna që e bëni? Pa tjetër që po. Sepse ka njëre është, disa mësuzi i kam të qukë të thonë, si ti që e kom zgjedhë këtë profesion, shumë i fështirë. Betë puna me fëmijë është knatësi. është knatësi, e vërtet. E vërtet, veç du të mi kuptu pak ma mirë fëmijë. Po, patë. Normalisht. Atëherë, faleminderit shumë. Nëse keni diçka për me shtu, keni hapsiren. Faleminderit për ardhjen tuaj. Ju uroj festën e 7 marsit. Ju dëshiroj gjithat mirat dhe shumë suksese. Mos u ndalni. Na lejo edhe neve që tua urojmë gjithë mësimdhënësve të arsimit shqiptar, arsimit shqip, festën e mësuesit, festën madhështore të arsimit shqiptar, 7 marsin, duke ju dëshiruar shumë suksese, shëndet, po edhe vlerësim të punës të tyre që e bëjnë me kaq shumë përkushtim në baza ditore. Faleminderit shumë, Donjita, faleminderit shumë dhe suksese në të ardhmen. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ne kaq kishim për këtë edicion të emisionit Divine, do të shihemi sërish. Miru pafshim.